10 vjetë më parë, Lulzim Rexhepi kishte veshur për herë të parë uniformën e Forcës së Sigurisë së Kosovës si kadet i saj. Një dekadë më vonë, Rexhepi e sheh veten të graduar si nën oficer i lartë i njësisë të kërkim shpëtimit. Ai në këtë njësit merret me trajnimin, disiplinën e pjesëtarëve të njësisë që i takon. Njësisë i kërkim shpëtimit i cili funksionon në kuadër të Forcave të Sigurisë së Kosovës, merret me kërkim shpëtim në male, ato në vende urbane, në ujra dhe në raste të zjarëve ku bëjnë lokalizimin dhe shuarjen e tyre. Pjesë njësitit janë edhe qantë, fama të cilve urrit duke qenë pjesë e ekipit edhe në ndimat në Shqipëri në ditën pas tërmetit të 26 nëntorit. Që nga koha kur ka marrë detyrën për t'i shërbyer ushtrisë në njësitin e kërkim shpëtimit, Rexhepi thotë se kanë pasur intervenime të ndryshme, ndërsa tregon edhe vështërsit që ka hasur. Si njësi e kërkim shpëtimit kemi marrë pjesë në shumë intervenime reale në vend, në fazat, në fushat të ndryshme, si kërkim shpëtim male, ujra, urban dhe zjarriki. Cilat kanë qenë vështërsit që i keni hasë në gjatë këtyre kërkimeve? Po vetë natyra e këtyre intervenimeve paraqesin vështërsi, po falë trajnimeve që i mbojnë nga të regullta, na kryon mundësi më të favorshme për me të regu performancën tonë më sukseshme në realizimin e tyre. A i tregon edhe se si zhvillojnë trajnimet si njësit. Ne kemi një plan trajnimit që zhvillojnë si pas planit kalendarit të stërvitjeve. Trajnimet i ndojmë në dy faze, në trajnimin teorik dhe praktik. Gjithashtu marrëm, i realizojmë edhe ushtrimet fushore të planifikuara nga Forca Sigurisë Kosovës. Lulzim Rexhepi ishte pjesë e ekipit i cili u dërguan në Shqipëri me 26 nëntor, pas tërmetit tragjik që goditi po të njëjtin vend. Rexhepi së bashku me disa kolegë të tij morën rrugën për të ndihmuar në kërkimin e personave që dyshoheshin se kishin mbetur brenda rënojave të ndërtesave të shambura pas tërmetit. Ai thotë se në momentin që kanë shkuar në Shqipëri, i janë bashkangjitur ekipeve të tjera të shpëtimit. Ne me fillim që kemi arrit në lokacionet ku i ka prek tërmeti në Shqipëri, në Thumon dhe në Dorës, ne kemi filluar të bashkangjitemi njësiteve që ishin në intervenim më herët, si njësia ushtarake, policia dhe institucionet tjera emergjente të kyqyra në operacion. Bashkëpunimi ka qenë shumë i mirë dhe kemi pasur sukses në gjitha punë që kemi pasë bashkë. Madje pjestari FSK-s tregon edhe se çfarë kishte parë në momentet e para pasi kishin shkuar në Shqipëri. Ne kur kemi shkuar, kemi pa në objekte të rënume, mund të thëmë tërsisht, ato në me njëherë kemi fillu të operojmë së pari me kënosh dhe me ekipin e kënoshit dhe kamerat, duke u lumtuar në ato vrimat ku janë më të ngushta për të verifikuar sa ka ndonjë person ngujum në ato. Ai shpjegon edhe bashkëpunimin me autoritetet e tjera të kërkim shpëtimit nga shtetet të ndryshme që kishin dalë në ndim të Shqipërisë. Gjatë këti operacioni në Shqipëri, të pas parasysh trajnimi dhe ushtrimi që kemi zhvillu më herët, kemi bashkëpunuar mirë, jemi koordinu me gjitha ato ekipe që kanë qenë pjesëmarrëse në këtë operacion dhe gjithçka ka shkuar mirë. Nën oficeri i njësisë të kërkim shpëtimit tregoi një rast për të cilin tregon se ka qenë i vështirë. Gjatë operacioneve që kemi pas të kërkim shpëtimit, është një rast shumë i veçantë në një lumë ku kemi nxjerrë një fëmijë rreth moshës 12 vjeçare. Ka qenë shumë rënd për familjen. Po, prapë se prapë, ata u pajtu me atë që ka ndodhur asaj familje. Si një pjesëtar i FSK-s, i cili vazhdimisht është në krye të detyrës dhe në shërbim të popullit, Rexhepi tregon edhe se si arrin të menaxhoj kohën e tij me familje. Për një periudhë të gjatë në Forcën e Sigurisë të Kosovës, duhet të gjejmë pak kohë edhe për familjen, gjatë vikendeve, pas orarit punës, kështu me radhë. Ne jemi çdoherë 24 orë në 7 ditë e javës, kështu që jemi të angazhuar çdoherë më shumë me detyra që na dalin përpara. Ai tutje për kallëzo.com tregon edhe si është dita një pjesëtari të FSK-s në këtë rast të njësisë të kërkim shpëtimit. Në orën 8 vimin mëngjes,
fillojmë disa procedura që i kemi ne këto, vazhdojmë me punë, me angazhime, nëse kemi trajnim, bëjmë vizitën në trajnimet, dhamë instruksione, shohim në cilin vend mujna me majtë trajnimin e ashëm, deri në përfundim të rarit punës. Trajnimet si pas nën oficerit Regjepin bëhen në klasë për pjesën teorike, ndërsa jashtë klasës kryen trajnimet praktike, saktësisht në zonat për të cilat edhe punon ky njëset.